I keni po, 2 minuta, zotë Radinaj. Është në formë të replikës. Të shpresojmë të mos vim dhe aty, zotë Radinaj. Nderuam deputet, për ju të regoj, sa e shi flasht për kësaj voltore, nga mbrapa pengohen. Edhe mënyra ndryshme me një fjalor, jo aq njerëzor, nuk e ndëgjon publiku, po ai që flet e ndëgjon. Ka dhe tje nuk për i përmeni e emrat sot, nëse kjo praktikë vazhdon, më duhet më këthy, më ja u këthy edhe une. Pa më duhet më ja u këthy në atë njërë që e marë. Edhe ju paralajmëroj që nuk ka rrug tjetër, se nuk le me folë, e ka mundësim qeveria me artu, letë vjen, letë i thot ato që ka me i thonë. Ajo që isha tu ju thonë është shumë e thjeshtë. Ky good guy ynë, këtu, është i kështajtun, është i urrejtun, edhe urrit duke urrejt, regjimet, i ka honë regjimi ti, regjimi ati, prej që u bo regjim, o këthy duke urrejt ata që e kanë pru këtu ku është, se si ka me të më kush me urrejt, që tashë regjim këtë vetë, i ka urrejt regjimet në shpirt, në palë, s'ka qenë kunde regjimet, prej që u bo regjim, shpo ka me kanë mo me urrejt, ja ka njës me urrejt ata që e kanë pru këtu. Armishtë të mbranëshëm njëhet kjo. Kushtë në armishtë të mbranëshëm? Sindikatat, mësusë. Ata du të mi urejt, ata du të mi mujt. Me i nështruke. Nuk e doja nështru panin, jetë nështru mësusë. Ta të reguin qefin kër vje vakti. I ka gjithë dojë armishtë të mbranëshëm e në mëvës. Do s'ja votojnë këto, do s'ja votojnë ata. Kjo është ajo që kisha pas me thonë. Një replik me ministrin, po ashtu e ka kërkuar Besian Mustafa, vetëm pak. Faleminderit, kryetar, ministër, veç harove me tregu